Flokë të thatë, pa jetë, të dëmtuar? Tani jo më, ju prezantojmë shampon Hijab, e cila shërben dhe kundër rënies së flokëve. Kompleksi i aminoacideve përshpejton ciklin e flokëve, ripërtrin aktivitetin e folikulave, kompleks natyror bimor, cili balancon, shëron dhe stimulon skalpin e kokës. Kjo shampo do të stimulojë mirëqarkullimin rreth folikulës së flokëve, do të reduktojë në mënyrë të ndjeshme rënien e flokëve. Shampo Emani është formuluar posaçërisht për gratë e mbuluara, flokët e të cilëve nuk marrin rreze të diellit. Ajo ndihmon të ruajë dhe të nxisë rritjen e qimeve të shëndetshme dhe të forta. Kjo shampo përmban gjithashtu përbërës natyral, ndihmon në rigjallërimin dhe rigjenerimin e flokëve, i bën flokët tuaj të duken të freskët dhe me shkëlqim përsëri. Aplikoni një sasi të nevojshëm të shampos kundër rënies së flokëve nga Emani në flokë të lagur dhe mesazhoni për 1 deri në 2 minuta derisa të shkumojë. Preferohet të përdoret çdo ditë në mënyrë të rregullt. Produktin mund ta bëni tuajin duke klikuar në free.suis ose në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.